Nderuar kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, akademik Isa Mustafa. Të nderuar antar të kryesisë qendrore të LDK-s. Nderuar kryetari degës së LDK-s në Tiranë, doktor Sali Aslanaj. Të nderuar antar dhe simpatizant të LDK-s, mirë se keni ardhur në manifestimin e 23 vjetorit të themelimit të degës së LDK-s në Tiranë. Të nderuar zonja dhe zotrin, me rastin e kësaj ditëlindje, ftoj para jush kryetarin e degës së LDK-s në Tiranë, doktor Sali Aslanaj. Të nderuar kryetari i LDK-s, akademik Isa Mustafa, të nderuar antar të kryesisë qendrore, kryetarët e degëve, antarët e kryesisë së degës së LDK-s në Tiranë, forumit të gruas, forumit rinis, antarë dhe simpatizantë të LDK-s dega në Tiranë. Më lejoni që të dëshiroj mirëseardhjen të gjithëve në këtë manifestim me rastin e 23 vjetorit të degës së LDK-s në Tiranë dhe më lejoni që të gjithë antarëve dhe simpatizantëve të LDK-s dega në Tiranë t'ju uroj këtë ditë urime 23 vjetori i degës së LDK-s. Ju kemi ftuar sot që të ndajmë me ju së bashku këtë ditë kur para 23 vjetë një grup i veprimtarëve të atëhershëm të çështës kombëtare morën kurajën dhe guximin që të formonin Këshillin Institucional të Degës së LDK-s në Tiranë. Si mbështetje të fuqishme të trungut të saj në Prishtinë e që ishte formuar rreth një muaj më parë. Pra në atë kohë kishte filluar shtrirja shumë më shpejt e partisë së parë me prefiksin kombëtar me emrin Lidhja Demokratike e Kosovës. Ishte një grupi intelektualve që e formuan LDK në qendër, të llohëqur nga doktor Ibrahim Urgova. Të cilin me pietet e kujtuam dje në 7 vjetorin e largimit të tij nga kjo botë, duke qenë thellë mirënjohës për kontributin kolosal të tij dhe bashkëpunëtorëve të tij në artikulimin e kërkesave të shqiptarëve për liri, demokraci dhe pavarësi. Ka qenë shumë e qelluar dhe visnike mbështetja e këtyre njerëzve nga Këshilli i Institucionit të Degës. Së LDK-s në Tiranë, në fillim dhe shumë shpejt të gjithë qytetarëve të komunës së Tiranës dhe krejtë Kosovës. Fuqia morale e kryetarit Rugova dhe LDK-s kanë bërë të mundur realizimin e gjërave të cilat as që kanë mund të ndrohen ndonjëherë. Ishte kryetari Rugova dhe LDK-a partia cila trasoi rrugën e një udhëtimit të gjatë dhe të vështirë për të realizuar ëndrrën e shumë patriotëve të periudhave të ndryshme historike që kishin punuar për pavarësinë e Kosovës. Rrugë kjo e cila do të triumfojë pikërisht për shkak të orientimit të drejtë kombëtar dhe demokratik të saj. Ishte kjo parti e cila fuqishëm ngulitin e kokat e çdo shqiptari, se zgjidhja e problemit të Kosovës mund të vijë nga angazhimi i secili qytetar në një projekt kaq të madhor, si dhe nga përkraja forcave demokratike perëndimore dhe asesi nga logjika proletarëve të bashkuar dhe lindjes. Filozofia politike e doktor Rugoves e krijimit të miqve ndërkombëtar për kauzën e drejtë kombëtare dhe dhanë rezultat impozant, blen ende shumë të analizohet, të studiohet, por gjithsesi blen shumë të falënderohet nga çdo shqiptar. Themelët e shtetit të Kosovës i vuri LDK-ja dhe doktor Rugova, duke mos anashkaluar kontributin e secilit që në çfarëdo mënyre vuri një gur në kalanë e pavarësisë së Kosovës. Për veprat e mëdha kërkohen sakrificat e mëdha, e jo njerëz me ego të smur dhe mbullaves primitiv, të cilët mundohen që derën e historisë kombëtare me nxon me vetë falëndrime dhe me delire në atësësojde. Të ndëruar antarët dhe simpatizantë të LDK-s, me këtë qardje po konstatoj se të tjilë sot po lëheqin Kosovën, po lëheqin ashtu si nuk do duaj të lëheqin, po krijohet një shtetë model i së keqës, shtetë i krimit organizuar, korrupsionit dhe kontrabandës, dhe shtetë ku të gjitha të këqijat, jo që nuk luftohen, për kundërzi, mbështeten dhe vlerësohen. Kësisoj, po krijohet një shtet i cili përpohon perspektivën e pasardhësve tanë. Nuk ka nevojë me qenë parti opozitare dhe me i vrejtë këto. Vetëm lexoni raportet organizatave ndërkombëtare që mbulojnë këto sfera. Këto po e them jo për të përbuzur një parti që lëhet sot Kosovën, por për të ngritur ndërgjegjen tonë se për hir të së ardhmës së këtij vendi do të duhet të gjithë të jemi më aktiv.
Më të gëzimshëm dhe më të prerë, që për ndërprerjen e një të pjetë të ma, tashmë duhet të japim çdo gjë nga vetja, dhe të kthejmë në DK në vendin që meriton, dhe atë jo vetëm duke deklaruar, por edhe duke qenë të bindur se secili në vetvete që në DK-ja mundet, ka gëzim dhe din me ndalë hovin e këtyre zhvillimeve negative. Një thirrje të sinqertë do ta kuptojnë shumë qartë qytetarët dhe do ta lënë indiferencën anash. Indiferencë e cila ka bërë që sot DTK mos jetë parti e parë. Vdekja në Theron si një ndër vdekjat më të fuqishme të DTK-s që nga themelimi, i nderuar kryetar Mustafa, ka pas nderin e veçantë që përmes 10 vite të llohiqet nga bytyçi. Të cilit lidhen sukseset më të mëdha të kësaj vdekje, dhe sot ju premton që do të angazhohet fuqishëm në realizimin e programit të DTK-s dhe në zhvillimin e vdekjes me anëtarë të rinj, duke krijuar një hapësirë të gjerë për kontributin e secilit. Do të ruajmë kujtimin për figurat emblematike të DTK-s, si doktor Rugova, Femi Agoni, Ugë Bytyçi dhe shumë të tjerë, që nuk janë sot në mesin tonë, si dhe do të bëjmë që ideja dhe vepra tyre të mos vdesë kurrë. Edhe sot kemi një grup të madh të rinjve të cilët antarësohen në DTK. Dhe të cilët e shohin në DTK-n si një forcë politike e cila mund të sjellë ndryshimet e duhura drejt një perspektive të ndritur të këtij vendi. Këta të rinj dhe të reja janë garancion se ardhmja e DTK-s është e sigurt. Ne u jemi thellë mirënjohës të gjithëve që kanë punuar në DTK dhe kanë dhënë kontributin e çmuar, e që për arsye të ndryshme janë shmangur një kohë nga aktiviteti dhe u bën ftesë që të na bashkohen në rrugtimin tonë të ri drejt fitoreve të reja. DTK-ja është e të gjithëve dhe të gjithë kontribuojnë për te. Pra, para nesh janë sprovat, zgjedhjet lokale në këtë vit, e ndoshta edhe ato qendrore për të cilat jemi të bindur se do të dalim fitues dhe do të kontribuojmë në një fitore bindëse të DTK-s në të gjitha nivelet. Ju falënderoj. Faleminderit zotëri Astanaj. Atëherë të nderuar të pranishëm, ftoj para jush kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, akademik Isa Mustafa. Nderuar kryetari i Ligës LDK-s Therand, Dr. Sali Aslanaj, të nderuar veprimtarë të Ligës Demokratike, gjithë ju sot pranishëm këtu, qytetarë Therandës, ju uroj 23 vjetorin e Degës së Ligës Demokratike, ju përgëzoj për këtë organizim madhështor, sepse me këtë jo vetëm që po tregojmë se Liga Demokratike në Therand është vazhdimësi e asaj lidhe demokratike cila ka qenë bastion në këtë vend, por po tregojmë se ne kemi seriozitetin, kemi gatishmërin, kemi përkushtimin dhe përcaktimin tonë që ta forcojmë lidhe demokratike këtu në Therand, ta forcojmë lidhe demokratike në Kosovë, në mënyrë që ajo ta realizojë rolin prerës, cilin e kam vënë president historik Ibrahim Rugova. Ne kemi fatin shumë më të madhë që kemi pas një president, një kryetar të Lidhës Demokratike, një intelektual, një filozof, i cili në mënyrën më originale, në mënyrën më besnike, ju ka përkushtuar interesave të popullet të ti, ka zhvilluar një rezistencë e cila ka qenë e paparë në këtë pjesë të Evropës dhe të Ballkanit, ka rritë hapë gjitha dyrt e kancelerive më të mëdha botërore, në mënyrë që të kërkoj përkrahjen e tyre për zgjidhjen e problemit të Kosovës, dhe ka formuluar tërë idenë e tij në tri fjali, përkatësisht në tri fjali, që edhe kryetari Aslanaj tha, në liri, në pavarësi dhe demokraci. Dhe atë që ne sot e gëzojmë
Ekzojmë si dhe për t'i brajmë rëngovës. Dhe atë që ne nesër do të ndërtojmë, do të ndërtojmë nën bazamentin bi themelet e veprës Ibrahim Rëgovës. Po kërkojmë një parti e cila do të ketë tolerancë, e cila do të kultivoj marrëdhënie të mira të brendshme, e cila do të respektoj familjen, e cila do të respektoj fenë, e cila do të respektoj tradita tona, e cila do të respektoj interesin ton kombëtar, dhe e cila do të na japë dyrë që ne të integrohemi në Evropë, sepse e ndim vetën gjithë si popull evropian, e ndim vetën gjithë që jemi popull i cili nuk jemi inferior ndaj kulturave, ndaj traditave dhe ndaj zhvillime evropiane, dhe jemi popull i cili e meritojmë të jemi atje ku janë gjithë popull i tjerë evropiane. Sot kjo pjesëmarrje ju i këtu masive e vërteton këtë përcaktim tonë. Këtu kemi sot njerëz që 23 vjet në mënyrë më besnike e kanë vazhduar dhe kanë ecë rrugës së Lidhjes Demokratike të Kosovës, e kanë respektuar dhe kanë kultivuar rrugovizmin si filozofi tonë, por kemi dhe njerëz të ri që sot ja kanë besën Lidhjes Demokratike, që sot presin fatin e tyre si ta zgjidhin me politikat e Lidhjes Demokratike, dhe unë ju premtoj që ne do të bëjmë çdo gjë që Lidhja Demokratike ta qeverisë në mënyrë të ndershme këtë vend, ta qeverisë mirë të suksesshme, ta qeverisë me përgjegjësi, dhe që ne do të japim llogari qytetarëve tanë dhe do të punojmë ashtu si qytetarët tanë dhe antarësia jonë kërkon. Unë e di që ky popull meriton shumë a shumë të punohet, sepse kjo qeveri po ngec në shumë fusha, po ngec në fushën e zhvillimit ekonomik, sepse kemi varfëri dhe papunësi të madhe, po ngec në fushën e arsimit, sepse nuk po bëjnë reformat mirëfillta dhe nuk jemi të kënaqur ashtu siç po shkollohen sot fëmijët tanë dhe si po studiojnë ato në universitete, po ngec në shtetin ligjor, sepse nuk po zbatohet ligji, ose ligji po zbatohet në mënyrë të padrejtë ndaj qytetarëve të Kosovës, sepse disa nuk përgjigjen për veprimet e tyre, ndërka që tjerë përgjigjen për fajin e tyre, dhe ne nuk dëshirojmë të kemi si shteti, ne dëshirojmë të kemi shtet të drejtës dhe shtet drejtësisë.